Tami, të mirëpresa dhe ty në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ishi mësuar gjithmonë të thonim se Italia është ajo që nis me ritëm të ullët, por pastaj bën befasin. Çfarë ndodhi? Atëre, të them të drejtën, më vjen keq që ta filloj fjalin time me një fjalë që ndoshta në vitet e fundit, të paktën që nga vitet 80, unë nuk di të kem parë Itali më të dobët në kompeticionet europiane dhe ato botërore. Dhe të më vjen keq që e them, sepse edhe pse kemi të bëjmë me një panel shumë të rëndë, mësuar tani fjalën e panelave të rëndave të kombëtareve të më të mira të kontinentit, të Evropës apo të botës, dhe sigurisht që Italia futet nga ato panela që normalisht është aktualisht kampionja në fuqi, është 4 herë kampione botës, dhe sigurisht kur flasësh për Italinë duhet të kesh parasysh që flet për futbollista që normalisht vijnë nga Serie A. Por të them të drejtën, ndoshta Italia pati fatin më të madh që vetëm me një fitore me Shqipërinë duket se kaloi grupin. Unë të them të drejtën, e kisha parashikuar Italinë që nuk e kalonte grupin. Dhe kur kam thënë që Italia nuk e kalon grupin, sigurisht jam nisur me atë çka ka ndodhur, atë çfarë kjo Itali po jepte, domethënë. Unë dua të them diçka që shikoj. Vërtet një Itali e dobët, vërtet Italia, mediat italiane e pompuan shumë skuadrën italiane mbas fitores që bëri me Shqipërinë. Sepse thash njëherë, arriti të kthente një rezultat në minutën në sekondën e 23 dhe në arkun e 10 minutave Italia sigurisht e ktheu me Shqipërinë. Kjo përfaqën edhe e ndihmuar pak nga dobësia, të paktën çka tregoi trajneri jon, që ndoshta atë ndeshje e ktheu ekipin mbrapa ai shpejt dhe priste Italinë në një skuadër që priste në mbrojtje. Por fakti tregoi që Italia mbas fitores me Shqipërinë sigurisht e tregoi vetëm që ishte një Itali e dobët, sepse u shpartallua përfundimisht nga Spanja, u shpartallua në një ndeshje ku normalisht dominimi i spanjollëve ishte pothuajse në të tërë aspektet, një Itali që nuk shkoi njëherë në port, dhe mjafton të them që ndoshta vetëm rezultati nuk i korrespondonte asaj ndeshje, sepse nëse ka përfunduar 1-0, nëse sot ishte Donnarumma ndeshja, të paktën duhet ishte për të gjithë ne, duhet ishte 3-4-0. Megjithatë, përsëri gabimet e Italisë vazhduan. Rruga e Italisë nuk është se bëhet në përmirësim të erë. Unë di të them vetëm gjë që ajo më habit është që shikoj, Italia kur del nga grupi është gjithmonë shumë problematike dhe është shumë e fortë. Domethënë gjithë historia, Italia në 82-shin doli me 3 barazime dhe mbas dalis nga grupi i mori të skuadrat mbar. Por ndoshta tani sigurisht me Kroacinë e ndihmoi Zoti dhe pikërisht në minutën e 98 e çoi Kroacinë në shtëpi dhe normalisht Italia duhet të përplasësh me Zvicrën. Shikoj, i tifozët italianë nuk gëzuan kur i ka rënë me Zvicrën, se mendonin gjithmonë që mund të kishte edhe në përplasje më tepër. Por tani ka përballë një Zvicër që jo rastisht fitoi. Kur them jo rastisht, trajneri Murat Yakin ka bërë një skuadër e cila normalisht, po të shikojmë përbërjen e skuadrës, 6 futbollistë vinë nga Serie A.